puarda kë do qish. Shekë sa që më duhet të bëj. Sa të shin ka të mëdha diaj. Video çfarë më jap? Jo, i ta ku kam thënë. Sa të shin në komputer do të bëj. Ti ka të vjedhë. Kemë të bëjmë. Po. Ai sa predikte para. Po pse ta bëj ajo pse e bëj. Çfarë? Networking is working. Working. Okay. Hayır, yesin şu. Şimdi daha içeri. Go, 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 go. Hey. Siyah, siyah. Thank you.
Oh!